Fadil Vokrri konsiderohet njeriu më meritor për hapjen e dyerve drejt antarësimit të Kosovës në dy shtëpitë e futbollit, atë evropiane dhe botërore UEFA dhe FIFA. I lindur më 23 korrik 1960 në fshatin Sveqël të komunës së Podujevës, Vokrri në mas një edhe si Diego Maradona shqiptar për shkak të mënyrës si lëviste dhe forcës me të cilën gjuante. Idhulli të gjithë shqiptarëve edhe për te kufive të Kosovës shkëlqeu me klubin futbolistik Prishtina, duke regjistruar madje disa paraqitje për përfaqësuesën e Jugosllavisë. Fal paraqitjeve fantastike me Prishtinën, ku në 172 ndeshje realizoi 55 gola, Vokrri u transferua tek Partizani i Beogradit. Pikën kulmore në fanelën kaltë rebardh, Vokrri dhe yjet e tjerë shqiptare arritën kur e mposhtën yllin e kuq të Beogradit në shtëpinë e vet në Marakana. Legjenda e futbollit kosovar Fadil Vokrri karrierën e filloi te klubi futbollistik Llapi për të kaluar në Prishtinë në vitet e 80-ta. Pastaj u transferua tek Partizani Beogradit, ku në 55 paraqitje arriti të tund plot 15 herë rrjetën kundërshtare. Fadil Vokrri ishte ndër të parët shqiptar që arriti të hap derën për të luajtur në skuadrat e huaja. Ai vazhdoi karrierën në Francë të Nimes, ndërsa në Turqi luajti për gigantin Fenerbahçe. A ishte i preferuari i tifozëve të skuadrës turke Fenerbahçe, ku luajti 43 ndeshje për 2 vjet dhe arriti të shënonte 13 gola. Gjithsesi, dy skuadrat e fundit në karrierë për Vokrrin ishin Borsh 18 dhe Montlucon. Për ish Jugosllavin, Vokrri ka regjistruar 12 ndeshje ku ka arritur të shënoj 6 gola. Vokrri vazhdoi të jetonte në shtetin e Francës para se të kthehej në vendlindje. Fillimisht ai u angazhua nga ish klubi i Prishtina si drejtor sportiv. Ndërkohë në vitin 2008, Vokrri u zgjodh presidenti Federatës së Futbollit të Kosovës me një mandat 4-vjeçar.